Përafërsisht, krejt vajzat i kemi më shumë se 7 vite që ushtrojna, po on për vete i kam gati 8 vite që ushtroj gjimnastik në klubin e gjimnastikës Elita, e cili është një klub shumë fantastik, sepse ku më arrit në këtë nivel që jam tash, edhe mendoj edhe kam shpresa shumë të larta që me këtë klub ku më arrit në të ardhmen, më bën një vajzë që kam e përfaqësu Kosovën edhe kam i sjell medalje të art. Po shpresojmë që së shpejti do të shohim. Faleminderit. Po Jora? Unë kam ushtruar gjimnastikë që 5 vite dhe jam regjistruar në klubin gjimnastikës Elita dhe kam marrë shumë medalje dhe shpresoj që të vazhdoj. Dhe kjo më duket një eksperiencë shumë e bukur gjimnastikë. Po për Olisën, kur ka filluar kjo eksperienca me gjimnastikën? Unë kam filluar gjimnastikën para 6 viteve. Dhe ka qenë, është një eksperiencë shumë e mirë për mu dhe shpresoj që do marrë më shumë medalje se sa kam. Ira? Unë kam filluar gjimnastikën që 7 vite. Unë kam filluar sepse kam pas disa shoqet që kanë qenë në gjimnastikë dhe më kanë rekomanduar këtë sport dhe kur e kam provuar më ka pëlqyer shumë dhe e kam vërejt që do ta vazhdoj për një kohë të gjatë. Keni has në vështirësi në fillim, si ka qenë fillim, si ka qenë elementi i parë që e keni mësu në gjimnastikë? Na, kena mësu shumë elemente edhe po vazhdojna me mësu, për si që the dhe te që e bën e pytjen është sfiduse. Sfiduse është gjithë ditë që shkujna, sepse është vështirësi e madhe, mas shumë ti ka vështirësi kështë mentalitet, sepse është vështirë, dhe kemi frikë në disa raste, kur ushtrimi është për shembull shumë i vështirë, por mendimin e trajnerave na arrina me i kalu këtë sfida edhe gjithmonë kena përkraje për tyne, kështu që nuk është ndonjë pengesë shumë e madhe për neve, kështu që është shumë mirë. Çdo gjë mundoheni me arritje, edhe pse me pak frikë kuptohet edhe prej lëndimeve dhe gjitha, keni kujdes gjithmonë mjaftueshëm. Po, na mundohemi me pas kujdes shumë, por tashti nuk i dihet fatit që shqëllen, po na trajnerat kujdesin shumë për neve, mundohen që na mos mu lëndu me kry ushtrimin suksesshëm, për tashti më varet. Disa elementet para që na imsojna janë së pari ma thjeshtat, ka përdime para, zgjatjet ma së pari përvecsojmë, bëjmë forcë për me e regullu bazën, sepse forca është, që me thonë, si kur baza për me arrit diçka shumë të lartë, se për shembull nuk i forcë mjaftueshme, ti nuk e më mujt me arrit, ke më bë për shembull, okay, e mëson një ushtrim, po ke më arrit në lëndim në fund. Që forca zi. Forca ta rregullon trupin më pari, edhe të bën që më pas të në ndjesi të mirë, edhe mos më pas frikë që ke më lëndu të në kohën.